pas protestave të banorve dhe mungesës e një dakordësie me përfaqësuesit e shoqatës. Ministria e Kulturës ka vendosur të shtyjë në një afat të pacaktuar ceremoninë e rivarosjes së eshtrave të piktorit të njohur Ibrahim Kodra. Ceremonia ishte vendosur të kryer të premten e datës 12 shkurt, por ministria një ditë para këtij afati lajmëroi se ka qenë vetë shoqata Ibrahim Kodra, e cila ka kërkuar këtë shtyrje për shkak se nuk është e përshtatshme për momentin dhe për shkak të protestave të banorëve të Ishmit, ku sot prehet mjeshtri i madh. Dy ditë më parë zëvendës ministri i kulturës qëndroi për disa orë në Ishëm në bisedime me banorët për të rënë dakord që eshtrat e piktorit të zhvarroseshin për të rivarosur në kodrat e liçenit artificial në Tiranë. Drejtuesit e fondacionit Ibrahim Kodra kanë kërkuar që të vlerësojnë momentin më të pjekur për të proceduar me amanetin e mjeshtrit për të prehur në Tiranë ose në Durrës. Dy ditë më parë Ora News publikoi letrën që fondacioni Ibrahim Kodra i ka dërguar në vitin 2007 kryeministrit të asaj kohe Seli Berishës, ku i kërkoi që eshtrat e pikturit të preheshin në një vend më të përshtatshëm për t'u vizituar, duke kërkuar që mundësia të gjendej ose në Tiranë ose në Durrës, pa përcaktuar një vend konkret. Përfaqësuesit e fondacionit kanë deklaruar se vendin të kodrat e liçenit e ka caktuar vetë Ministria e Kulturës. Vendimi i ministrisë u shoqërua me protesta nga ana e banorëve të zonës, të cilët nuk pranuan varrosjen e tij, duke kërkuar që eshtrat e piktorit të qëndronin në vendin e tij, pra në Ishëm. Pavarësisht debateve, Ministria e Kulturës bën me dije se qeveria mbetet e vendosur të përjetësoj figurën e mjeshtrit, duke përmbushur plotësisht amanetet e tij.